Vazhdo jepi thua. Ah ça na ka gje. Edhe e di pse unë thosha lëre se unë e di vetë punët e mia. Sa herë unë kam dash me nejt me Nubi, kur rria me u knaq, rria, dhe Nubi vinte. S'më ka thënë kurrë jo. Po jo pra ai të kërkonte ty Dhe tani, kur unë e kam Nubi parë kam unë atë muhabet. fol, dhe kur s'i flas Nubit, Nubi vjen, po më pat mërzitur vjen, Po, vjen. se do të hyn muhabet me mua. Po, po. E ka gjet siç hyni te Bona. Po normal. E ka gjet momentin. Po po po. E di si, e di si bëhem unë me Nubin. Mjafton të shkoj te Nubi të shaj dikë. Po. Menjëherë bo raport me Nubin. Ja. Si papa, u mërzit shumë lart. Që nuk fitoi. Jo, u mërzit shumë se shiko. Ai është mundu 2-3 herë të bëjë nja dy skema. Që unë i përmenda sot me Eglin. Unë ja kam prish nja dy. Ja kam prish, jo se kam dashur t'ja prish Nubit. Por tash s'mund të tallesh me ato njerëzit jashtë, se ato të kanë pa që është skemë. Po sigurisht. Dhe unë i thash, o Gjest, tani ti thu, hajde bëjmë të skemën, i themi Gertës kështu, i themi kësaj E kanë kështu. dëgjuar o vlla. E tash, ç'taksirat kanë njerëzit, Po. me na pa ne, Duke bërë që karagjozat. tallemi, Dhe bëjmë sikur debatojmë Jo, jo, jo është turp. seriozisht. Po jo më është turp. Tani ato jashtë janë atje, thonë, ore, është turp. më fal. Po mirë kjo goca tash. E ka kur kur ta marrin vesh që debaton seriozisht me Gertën Po. dhe kur ta marrin vesh që po tallet. Po jo pra, s'bëhet Një ai herë, më. dy herë. Okej. Tani, kur më tha atë ditë, dua të bëj diçka të fortë, unë i kthehem tekstualisht bëje. E ke pa klipin. E mo ma ke thënë mo? Dhe ai thot, Po se bëj dot pa ty, "A, ma ke bëje." thënë. Se bëj dot pa ty. Ama.